Italia nuk ka asnjë dyshim mbi dhënien e statusit Shqipërisë. Kryeministri Enrico Leta e ka siguruar kreun e qeverisë Edi Rama se do të lobojë fort në favor të Shqipërisë për të bindur vendet skeptike të Bashkimit Evropian në miratimin e statusit javën e ardhshme. E abbiamo anche valutato insieme le forme, i modi. Puna që do të bëjmë këtë ditë për të bindur vendet për statusin është shumë e rëndësishme dhe për këtë jemi të bindur. Të gjithë këtë e bëjmë sepse dimë që qeveria shqiptare ka shprehur gatishmërinë për të vijuar me reformat që në nivel evropian janë thelbësore, sepse rruga drejt kandidaturës dhe aderimit ka nevojë për hapa, të cilat kryeministri Rama i ka si objektiv të qeverisë së tij, edhe që tashmë kanë dhënë rezultate të rëndësishme. Në konferencën e përbashkët për shtyp në Romë, kreu i ekzekutivit Rama ka falënderuar për këtë mbështetje qeverinë italiane, duke deklaruar se statusi që Shqipëria e pret me padurim është i merituar. È un risultato quello dello status di candidato che l'Albania merita. Është një rezultat, ai për statusin Shqipëria e meriton. Ne do të presim me durim që edhe ndonjë shtet anëtar që është në pozicion të ndalur mbi një po të merituar të Shqipërisë, ta bëjë dha të gjysmë hapi që është për të arritur në një konsensus që do të jepte Shqipërisë atë që meriton dhe që do të jepte shoqërisë atë shtysën e nevojshme për të ecur përpara me reformat që nuk janë të lehta, por që janë të rëndësishme për rrugën drejt BE. Në takimin mes dy homologëve janë vlerësuar edhe marrëdhëniet mes të dy vendeve, të cilat do të forcohen në shumë fusha, si në ekonomi, sektorin energjetik apo edhe policor.